gëzuar ditën e nënës. Shpresoj që kjo të jetë një ditë madhështore për ju që jeni nëna. Dita e nënës zë një vënd të veçam në zemrën time. Nëna ime më ka dashur jash mase shumë. Êshtë kujdesur për mua me gjithë fuqin e saj dhe më ka mësuar se qëfar është mardhënja e thellë me Zotin. E ndje i vërtet mungesën e saj. Por ndikimi saj në jetën time timi që ndronë një pandrëshur e shumë si gjithmonë. Dhe unë besoj se sot ju do të merë një për të falenderuar nënën tuaj për dashurin dhe kujdesin që ajo ju ka thënë. Sot në programin prejkja ju pëtojmë të ndishtëni, të prekësh zemrat e brezit tjetër. Titulli i këti mesajji është të prekësh zemrat e brezit tjetër. Ne kemi një detyrim hynor për të mësuar fëmive tanë të vërtetën e fjallës e përëndis, me qëllim që ata të jenë të pajisur për të përbalur me jetën dhe të kuptojnë që ata janë bi të përëndis. A i ka një vullnet dhe një plan për jetën e tyre, dhe është përgjegjësia e prinderve për ti prezentuar ata me përëndi. Dhe duhet a dini se shdo brez i ardhshëm ka të njëjtën përgjegjësi. Ne kemi përgjegjësi për të mësuar diem dhe vajzat tona. Diem dhe vajzat tona kanë përgjegjësin për të mësuar diem dhe vajzat e tyre po ashtu edhe ata kanë përgjësim për të mësuar djem dhe vajzat e tyre. Dhe në asë një vend në Bibel nuk thuhet asë njëherë, se ne mund të kemi një hapsirë midis brezave, kur vjen puna të këmësimi fjales e përëndis. Kështu duhet të hapë një Biblat nëse mundeni të këpsalmi 78, dhe duhet që ne të shojmë së bashku një paralajmërim që ka të bëjë pikërisht me ata që jemi duke folur. Psalmi 78 Dhe ndo njerë njerëzit tonë, E po, fix në mes të predikimit dikush mund të thotë, më dëgjoni. Po, ku e gjetë e këta pikërish këtu? Kushtoj kujdes o popullim ligjitim. Kështu thotë ai. Kushtoj kujdes o popullim ligjitim. Dë gjo fjalët e gojësimi që dhe të thotë kushtoj kujdes. Ajo që ai dhe të thotë është shumë, shumë e rëndësishme. Do të hapë gojën timi për të thënë shëmbëltyra dhe kam për të paracitur misteret e korave të lashta, atë që ne kemi të gjuar dhe kemi njohur, dhe që e të ritanë na e kanë të reguar. Dëgjojnë i këtë. Nuk do të uafshejnë bivjet të tyre, por do të të regojnë brezi të ardhshëm lavdët e përëndisë, dhe e i dhe mrekullin që a i ka bërë. A i ka vendosur një dëshmi të kjakobi, dhe ka vën një ligjë në Izrael dhe ka urdhëruar etrit tanë që tua bëjnë të njohur bive të tyre, me gjëlim që, që brezi e arshëm të njohë së bashku me bit që du të lindin, dhe këta nga ana e tyre tua tregojnë bive të tyre dhe të vendosin të perëndia besimin e tyre dhe të mos harrojnë veprat e Perëndisë por të respektojnë urdhërimet e tij dhe të mos jenë si etrit e tyre, një brez kokfort dhe rebel. Ky është një urdhërim i qartë, mos e harroni këtë. Kur autori i këtij psalmi po e shkruan tek këtë gjë. Mos harroni që atëherë nuk kishte Bibël siç kemi ne. Dhe kështu, të folurit dhe të ndarit me njëri tjetrin, ishte mënyra si perëndia i përdori për të ndarë fjallën. Mojësiu, Në adhane, një do shkrim, mahnitës të frimzuar nga përëndia i plot fuqishëm, vini re nga zana filët tek ligji për të rirë. Dhe mos e harroni këtë gjë, ata duhet ju flis një fëmive të tyre. Po kështu fëmive të tyre, fëmive të tyre, pra informacioni duhet kaluar në prezint tjetër. E mba në mëndë se si kalon dhe të të tjerët, ata nuk ishin biblion për të bërë kalimin e informacioni, dhe qfar bënin ata, thjesht u athoshin fëmive. Dhe ata ishin shumë të qartë për të, ata duhet të ishin shumë shumë të sakt në atë që ata thoshin. Pra, ajo që ata bënin ishte që të tregonin atë që Perëndia ju kishte thënë atyre. Dikush mund të thotë, e po, ata mund të kenë bërë shumë gabime. Mund të kenë bërë, por kujtoni kush ishte ai që po ju udhëhiqte. Perëndia i plot fuqishëm. Perëndia e dinte që mira vite më parë se unë dhe ju do të ishim këtu dhe që ne do të kishim nevojë për të vërtetën dhe atë që ai ka për ne. Pra çfarë kemi ne? Ne kemi këtë libër të mrekulueshëm të jashtë zakonqëm dhe të përjeshëm të quajtur fjalla përëndis. Biblia e shenë dhe në të janë të gjitha udozimin që ne në dojmë për shdoj gjë dhe gjithë shka në jetën tonë pa avarsis së shkuarës në jetën të uaj, pa avarsis se qëfar ju kanë mësuar e vërteta, gjendet me disë dy kapakve të një libri që ne quajnë, ishen, e quajmë Biblia e shenë fjallë e përëndis. Dhe arsyeja pëse bëhet këj theksim është sepse ata nuk e kishin Biblën prinderit duhet të amësonin fëmive, t'i i odhëzonin ata dhe t'i i drejtonin ata. Dhe ata fëmi i dinin të gjitha këto gjera. Ata e dinin se nëse e vërteta duhet ndarë, atere kjo ishte mënyrën e se si do të funksionon pra, kur ne flasim për urdhërimi për të prekur zemrat e brezit tjetër, ajo që unë po themë është tjesh kjo. Mësoni me anë të udhëzimeve dhe shëmbullit, të vërtetën e fjallës e përëndisë, që rezulton në një dëshirë për të ecur në bindje përpara perëndisë në fuqinë e frymës së Shenjtë. Për këtë jemi duke folur. Mbajini një shënim nëse nuk e keni fiksuar. Mësoni me anë të udhëzimeve dhe shembullit. Më dëgjoni këtu. Do t'ju duhet të mësoni me anë të shembullit, pavarësisht nëse mësoni udhëzimet apo jo. Kjo do të ndodhë. Të vërtetën e fjalës së Perëndisë, që rezulton në një dëshirë për të ecur në bindje para Perëndisë në fuqinë e frymës së Shenjtë dhe kjo do të ndodhë vetëm atere nëse ka përpudhë shmëri me disë asaj që ju thoni dhe asaj që ju bëni. Kështu pra, ne duhet i mësojmë brezit tjetër, fjale e përëndis. Në ditët e dhjatës e vjetër në ato ditë të hershme, dëshmija e tyre personale kishtë të bëndë vetëm me atë që përëndia ishte, dhe qëfar kishtë të bërë në jetën e tyre, imaginoni të kishtë qenë një nga ata persona që u rritë në Egjipt dhe që më pas përjetoj lirin nga sklavëria në Egjipt dhe ëngjëli vdekis të kishtë kaluar në lagjen të uaj atë natë dhe të kishtë dëgjuar atë tingull të fort të vdekis në të gjithë Egjiptin. Imaginoni lojnë në dëshmis që ata kishin dhe më pas duke ardhur në detin e kuq dhe duke parë perëndin të bënte këtë mrekullim mahnitse, duke kaluar ata në anën tjetër dhe më pas të i çonte ata në malin Sinai dhe ku Mojsiu do të, të shkonte në majtë të malit dhe do të zbriste poshtë bashkë me 10 urdhërime dhe më pas duke i udhëzuar ata, këto janë ligjet me anë të cilave duhet jetonin. Ata e kishin mësuar dhe duhet a jetonin ligjin. Kështu, në ato ditë mojësiu, ndërsa a i shkruante, ndërsa i kujton ata për ata që përëndia kishtë e bërë, a i tha ju duhet të flisni për to. Duhet të amësoni fëmive të uaj, jo vetën tu amësoni atyre ligjin, por ju duhet të bindin një fjallës të përëndis dhe gjithashtu të jeni një shëmbull për ata që ju keni parë dhe ata që keni dëgjuar nuk duhet të ketë në një apsirë ndër që do të thotë se nuk ka ndonjë një periud nga perspektiva e përëndis kur themi, e po, po nuk jam një mësu e mirë, do të lë mësu që të mi mësojnë fëmijet, këtë do të bëjë, jo, nuk do të bëni këtë. Nëse ju e bëni, ka për të qenë një katastrofë. Ne jemi përgjegjës për fëmijet tanë dhe duhet të mbajmë këtë përgjisi. Kjo në një ordër hynor të përëndisë e fuqishëm dhe po të vinire se qëfarë thotë në këtë pasajë a i thot, kushto i kujdes o popullim, do të hap gojën time. Dhe më pas a i thot, do t'i tregojmë brezit të ardhshëm ladet e përëndis. Ne kemi përgjëjsin t'i tregojmë brezit të ardhshëm. Ata janë djem dhe vajzat e mija, djem dhe vajzat tuaja të cilët gjithashtu duhet të tregojnë djemve dhe vajzave të tyre të vërtetën e fjales e përëndis. Kjo nuk do të thotë se duhet të filloni dhe të jep një atyre pikat kryesore të fjales e përëndis dhe të shpigoni shdojgjë. Nëse ju jeni shpëtuar me anë hiri të hirit të Perëndisë, atëherë dini se çfarë është shpëtimi. Dhe kur keni lexuar fjalën e Perëndisë dhe ai ka punuar në jetën tuaj, ju e keni parë Perëndin të bëjë gjërat e mrekullueshme në jetën tuaj. Të gjithë që janë këtu, dhe të gjithë ata që po na dëgjojnë, mira njerëz që na dëgjojnë, ju keni një dëshmi se si Perëndia ju shpëtoi juve, se si ju ka ruajtur ju, se si ka siguruar për ju, se si ju ka ngritur lart, se si ju ka mbrojtur. Ju keni kaluar gjithfarë lloj vështirësish, vuajtish, dhimbjesh dhe lëndimesh në jetë dhe prapë qëndroni plotësisht të sigurt në përjetësi në hirin e Perëndisë ju keni një mesazh. Ju keni një dëshmi. Mbështetur në të vërtetën e fjalës së Perëndis, ju keni një histori për të treguar. Dhe shkrimi thot se jeni të detyruar me një urdhërim prej së larti, ti tregoni fëmijëve tuaj dhe ti mësoni fëmijët tuaj. Dhe nuk ka asnjë njeri sot që është shpëtuar me anë të hirit të Perëndis, i cili nuk e di mjaftueshëm për të ja mësuar fëmijës së vet të vërtetën, të vërtetën teje thelbësore sepse ne jetojmë në një ko, kur civilizimi në të cilin ne të gjithë për pjesë, është plot me gabime, plot me rezike dhe plot me gjëra që do t'i pengoni njërësit dhe do t'i shkatronin jetët e tyre. Gjëra që përëndia në e ka dhëne si shpikje ose qfardo që ofshin ato mua më vindërmën, televizorët, celularët dhe pajisjet të tjera që mund të përdorim për gjëra madhështore për të shpëndarë unë gjillin, por shikoni se qfar zjedim shpesherë ne kemi shumë mënyra për të mësuar fëmijët, por si prindër gjyshër apo stërstër gjyshër, ne kemi një të tyrim për të mësuar fëmijët tanë së pari me vetë jetën tonë dhe më pas me atë që ne kemi mësuar. Kështu pra nga kjo është e qartë që ne kemi një të tyrim. Dhe kështu, vazhdimish më i si u thakë të gjë. Do të mësoni këto gjëra fëmijëve tuaj, me zelë, jo me raste, por me zelë. Ta e pyetja që kam për ju është, kur ka qenë hera fundit që jeni ullur me djemë dhe vajzat tuaja, dhe keni thënë, lejomën i të pyës se ku jeni në besimin tuaj. Qfar besoni ju në të vërtet? Ne mendojmë se nëse thjesht i rrisin fëmijet, dhe nëse shkojnë në shkolla ta do të dëgjojnë të vërtetën, dhe nëse shkojnë në shkolla njësa djeles dhe kështu lista vazhdojnë. Dhe kështu ne kemi rritur një brez të tërë të rinjës që nuk e njohin përëndin e tyre, të që nuk e njohin fjallën e përëndis, dhe ma dhja nuk kanë do një interes në gjërat e përëndis. Kjo nuk do thotë se kështu kanë bërë të gjithë. Ka shumë të rinj të përëndishëm që e kanë gudzimin të ndajnë dëshmin e tyre, por mbi të gjitha ne kemi një brezë, sepse ne si të rritur ne kemi kryuar, kemi kryuar një shëqëri që po mbështetet plotësisht në të qenit kundër përëndis, kundër shkrimit, kundër gjërave që janë të shenta. Ata s'duan të dëgjojnë dhe s'duan të mësojnë për këto gjëra. Dhe ndërsa koa i ikën, ata lejojnë gjithë një e më pak gjëra frymërore. Dhe Biblia thotë se ne kemi, ne kemi një përgjëjsi për t'i mësuar fëmijë tanë, për t'i trajnuar, kështu sa herë që shkojnë në shkollë, do të jenë në gjendje të ndajnë të mirën nga e keqja. Nëse Njerëzit e perëndis nuk ngrihen për atë që është e drejtë dhe me guxim ata të thonë unë besoj që Bibla është fjala e perëndis dhe dua që fëmijët e mi ta kuptojnë këtë dhe niprit e besatë mia po ashtu ne do të jemi të mbuluar dhe të zhytur në sekularizëm dhe mosbesim në vetë ato gjëra që na kanë bërë këta që jemi. Dhe normalisht kjo është diçka. Kjo është diçka që me siguri mund të ndodhë, diçka që tashmë po ndodh. Po, tash më pëndot po kjo gjë, po ju bë një pyetje si prind që jeni. Ose si një gjysh, kur ka qenë era fundit që jeni ullur me një nga thëmjet uaj, dhe i keni thënë më treko pak qëfar po mëso në shkollë, a, mami, babi, ti nuk do të kuptoje, po do të kuptoje shumë mirë. Do të kuptoja mirë, ma dje. Më thua e pak, a ju flasin do njerë për përëndin në shkollë, o ata nuk flasin fare për përëndin, sepse nuk është pjesë e ndo një lëndë. Lejon më të ju cila është ajo lëndë që nuk do të kishtë vend për përëndin? do me thënë gjdo gjë e mirë vjen nga përëndia i shenë. Gjëra që janë të pasakta dhe jo biblike nuk vinë prej ti. Kështu pra, cila do qoftë ajo lëndë, përëndia është burimi i gjithë shkaj, jo i gabimit, por i të vërtetës. Pra, ne i nisim ata shumë të ndikuar dhe ata këthejnë ose duke i dashur mësuesit e tyre, ose duke qenë mirë njësë për profesorët e tyre, por apo të gjojnë të vërtetën, është përgjegjësia e juaj si një prind që të mësoni atyre atë që dini për fjallën e përëndis. Ju nuk keni pse të uleni me libra teologjik në duar. Thiesh filoni me zanafilën kapitullin një. Birë, qëfar do të thotë kjo? Në filim përëndi e kryoj dhe tokën, qëfar do të thotë kjo gjë? Së pari ka një përëndi. Së dyti, a i është kryu si i gjithë shkaje. A i është burimi të gjitha gjërave dhe kalojnë për këtej. Ku përmandet Jezusin në gjithë këtë? dhe ju të regoni historin. Nuk mund të neglizhoni apo të ja lini dikuj tjetër. Ne jetojmë në një shëqëri që po bëhet gjithë një e sa vjen e më pak e interesuar në gjërat e frymës së përëndis. Dhe kështu kur lezoj shkrymin mendoj ndoj po mirë, a ka ndo një vend në Bibel ku thuet ky brez nuk ka pse ta bëjk të gjë. Uh, jo, nuk thuet në asë një vend. Ndo njerë ju e qua një dëshmi këtë gjë, ju thoni po ja unë duhet jap një dëshmi për atë që Jezus i ka bërë për molë, e mua, lejonim të ju bëjnë një pyetje. Nëse unë du të pyetje nësë i doni fëmijë të uaj, të gjithë do të thoshi sigurisht që po, po mirë sa shumë i doni. Ju thoni i dua aq shumë ata sa do të, të kujdesen për ta, të blej atyre roba, të ushej dhe të jap atyre gjërat e nevojshme, një makin, të shkojnë në shkollë dhe gjitha këto gjëra. A doni ata mjaftueshëm? Në mënyrën e duhur, me dashuri të vërtetë, sa të merreni me ta në fushën e jetës së tyre që do të prek çdo gjë specifike që ata bëjnë. Dhe kjo ka të bëjë me gjërat frymërore. A i doni mjaftueshëm ju të thoshit në fakt nuk mendoj se di mjaftueshëm për këtë pjesë. E po nëse jeni shpëtuar, ka disa gjëra që i dini ju e dini që ka një përëndi, ju e dini që ai i kryoj të gjitha gjërat, ju e dini që ai ka një birë Jezus Krishtin, ju e dini që ai i erdi në botë për qëlimin e vetëm që të vdiste në kryqë dhe të derte gjakun e ti, për mëkatet e mija dhe tuajet, me qëlim që të kemi fali për mëkatet tona, nuk ka të bëjmë e vepra tona të mira, ka të bëjmë e faktin që ai i u kryzua, vdiqë dhe u njallë prej së vdekurish, ai u unë gjitë të kati, dhe ai i shullur në të djath të atit dhe e ka dërguar frymën e shenj që të banoj brëndanesh për të në pa isur ne që të bëj gjë dhe gjithë shka që kemi nevoj në jetë. Ju i dini këto, pra ju dini kaj shumë. Dëgjoni, ju dini mjaftueshëm sa të tjerë të shpotohen. Pra ju dini mjaftueshëm që të mos moslioni që jeta e tyre të shkatrohet. Ju mund të habiteni se sa shumë dini, por a keni marrë në dë njërko për të ndarë atë që ju dini, me njerëzit më të çmuar duhet të jenë njerëzit më të çmuar në jetën tuaj. Fëmijët, niprit e mbesat, stër niprit e stër mbesat dhe shkrimi është shumë i qartë. Ne kemi një përgjegjësi dhe detyrim hynor për të ndarë të vërtetën e fjalës së Perëndis me fëmijët niprit të mbesat tona. Ai tha etër dhe nëna, kalojeni këto fëmijëve tuaj dhe mësojnë ata se si tua kalojnë fëmijëve të tyre dhe mësojini ata se si tu a kalojnë fëmive të tyre. Êshtë një zingjirë dëshmish, dëshmitarësh, është një zingjirë i të vërtetës që nuk duhet thyrë dhe që nuk duhet marrë si mirë qenë. Daj duhet ju pyë sërish, sa prinder sot që shkojnë në kish, që i dëgjojnë dëshmit ose që në ndjekin nga televizori, që marrin kohë për të pyëtur fëmijet e tyre për atë që besojnë, për mënyrën se si jetojnë tani. Ju u blini një makinë, u paguani arsimin atyra. Dëgjoni me kujdes, ju keni të drejtën dhe autoritetin të dini se qfar besojnë ata dhe se si jetojnë sepse ata janë fëmi të tuaj dhe ju keni një detyrim hynor për të mbikëqyrur jetët e tyre, për të siguruar për ta për gjithashtu për të marrë një raportë. Ju mund të merrni një raport nga mësuesi, por ju dëshironi një raport nga zemra tyre. Një raport për mënyrën se si ata jetojnë, sepse mënyra se si po jetojnë tani është mënyra se si ata do të jetojnë më vonë. Dhe kështu pra shkrimi është shumë shumë i qartë për këtë. Ne kemi një detyrim hynor për të trajnuar fëmijët tanë në mënyrën e duhur, me qëllim që kur ata të rriten të mos largohen nga kjo mënyrë ju s'mund të sildi në jetë ata dhe thjesht të thoni mirë, unë do t'i besoj shkollave dhe kushe di se qfar tjetër. Jo, ne kemi përgjësi të kuptojmë se qfar po ju mësojt fëmive tanë dhe se si e ta po jetojmë, qfar po shojnë ata dhe si po i përdorit cëllularët dhe pajisit e tjera. Ne ne jetojmë në një shëqëri ku eksistojnë të gjitha mjetet e nevojshme për vetë shkatërimë gjithashtu me të gjitha mjetet për të shpëndar unë gjillin e përëndis. Por, për indrit si një shembol, kujt i vini e theksi në shtëpi? Qfar, qfar ju kini thënë fëmive tuaj që i nëzisin ata të mësojnë fëmijet e tyre se si të jetojnë një jetë përëndishme? Do t'i të regojmë brezit të arshëm lavdet e Zotit, fuqin e ti dhe mrekullin që a ja i ka bërë, pra ne kemi një detyrim hyjnor për ta të reguar këta si qështë dhe të themi dhe të ndajmë fjallën e përëndis. Ju thoni në fakt nuk me ndoj se do t'i kuptoj të gjitha këto. Do shta asun, por a e dini qëfar? Ne kemi një premtim të përëndis për frymën e shenë, që banon brënda zemrës së shdo personi që është pëtuar dhe frymën e shenë. Êshtë i gachëm t'i flasë shdo jo besintari për mëkatet e ti dhe i gachëm t'i tregoj se si të marë fali për mëkatet. Por tani që i një besimtar, a do t'i tregoj që të ledzoni dhe ku të ledzoni. Dhe e dini, kur unë por rritësha, kur po kalojë për mes diçka e dhe nuk dhja që të bëja, kur shfletoja Biblion, është manit se se si a shumë herë përëndia me jepte vargun e duhur. Ishte si kur përëndia të thoshte, Charles, ja se si që jam duke të thënë. Skap se ndodhë kështu, të ndodhë kështu, por në të disa herë, a e dini shfarë? Kjo gjë bëhet zakon e jetën tuaj. Ju do një ta lexoni fjalën, do një të dini çfarë po thotë. Ju duhet të merrni një vendim, një vendim mjaft të rëndësishëm. Dhe mund ju siguroj, se fjala e Perëndis do t'i përgjigjet pyetjes suaj pavarësisht gjithçka. Jetës suaj personale apo gjërave me të cilat duhet të përballeni. O unë nisa këtë duke mos ditur asgjë për fjalën e Perëndis. Por në një farë mënyrë ai më drejtoi te një varg. E dinte se sa se sa i paditur unë isha, por prap më tregonte disa vargje nga shkrimi dhe unë mund të shfletoja disa bibla të vjetra që un kam të shoh datat që kam shënuar anash vargjeve unë i lecoj dhe mendoj se qëfar ka ndodhur. Ndo një e shkruja, ndo një fjalë kyqe, sepse kjo ishte mënyra e përëndis për të më treguar mua në paditurin time, ose kur nuk dhja qëfar të lecoja, se qëfar duhet të lecoja. Dhe më dëgjoni, vazhdimisht e vazhdimisht ka qënë fjalë inkurajimi. Nuk do të mund të ju jepja përgjigje më të mirë të lidhura me doktrinën, por ja cila është ajo gjë që ka mësuar herët në jetë. Nëse do kishe një pyetje, unë do të merrja fjalën e Perëndisë dhe ajo që ka mësuar ishte që të shfletoje fjallën e përëndis dhe ka marritur të ky vargë, dhe gjojnë vargën. Gjej këna i të ndë në Zotin dhe i du të plëcoj dëshirat e zemërësate. Vendose fatin të ndë të këzotin ki kë besim të ka i dhe i ka për të vepruar. Me fjallë të tjera, rinë e heshtje para Zotit dhe pritë atë. Më dëgjoni me kujdes, nëse ju do të hapni fjallën e përëndisë dhe ti kërkoni ati ti flasë zemrësue, a i ju do aj shumë sa të japë u ja po dhezimin të qarta për shdo gjë që ju keni nevoj të dini. Pra i tilë është përëndia. Kjo është e vërteta për ne, fëmijet tanë, një prit e mbesa tona dhe mera. Ne kemi një detyrim hynor për t'i mësuar ata. Dhe kjo është mënyra e thjesht për të filluar. Tani kur pas ndër vite un kuptoj ku kam mësuar më së shumti në shkollën biblike? Jo. Pjesën më të madhe e ka mësuar duke kaluar vështirësi, vuajtje, dhimbje, telashe, humbje e shumë e shumë të tjera, duke u kthyer te fjala e Perëndis dhe duke dëgjuar atë që ai ja kishte për të më thënë, duke e parë se si vazhdimisht e vazhdimisht e përsëriste këtë dhe bënte çfarë forconte besimin tim. Dhe pavarësisht çdo gjë, gjatë gjithë këtyre viteve Perëndia i është përgjigjur lutjeve. Ka pasur kohë ku kam dyshuar, s'kam ditur se çfarë të bëja Perëndi, po tani çfarë të bëj? nuk jam përbalur ndo njerë me ndo gjë, ku nuk kam mundur të shkoj të fjale e përëndis dhe të gjej një fjale në kura imi, një fjale o dhe zimi nga fjale përëndis. Tani, unë do t'isha i marë, dhe do t'isha i jashtë zakonisht shumë egoist ma dje, deri në pikën e të qenit i pa përëndishëm, nëse nuk do të ndaja me njërës të tjerë atë që e më kam sëfor mua. Për e thjush është një bot plot me njërës që janë të uritur, të etur, të lodhur, të raskapitur, të dekurajuar, që duan të dorzojnë, gati të heqin dorë, që të shpërimish ka nevoj të dëgjojnë, atë që përëndia i plotë fuqishëm për në jetën të uaj. Ju duhet të flisni me ta. Ju s'mund të më jepni as një asnjë arsyet të vetme që të mos u thoni. Dukë e filluar me familjen të uaj, njerëzit që janë miqë të uaj, njerëzit me të cilët punoni, njerëzit që janë të huaj, njerëzit që përëndia s'jel në jetën të uaj që janë me të vërtet në kërkim të dishka e që kërkojnë diçka. ne jemi në një detyrim hynor, së pari me fëmijët tanë, një pritëmbesa tona, dhe njerëzit që përëndia ka vendosur në shtekun tonë, për të ndarë të vërtetën e fjallës të përëndis, në emrin e Jezus Krishtit. Amen. Në fakt, ju mund të jeni një nga ta persona, Base ju po i dëgjoni të gjitha llojet e transmetimeve, mbase keni shkuar me raste në kish, por e vërteta është që ju nuk dini se çfarë të bëni. Lejoni t'ju tregoj nga tia a Ju mund ta filloni siç e fillojnë të, si të gjithë. Dhe kjo është të pranoni para Perëndisë së Shenjtë. Se keni mëkatuar kundër Ti që po jetoni në mëkat, që po jetoni në mosbindje, dhe ju pyesni po si. Thjesht lexoni 10 urdhërimet dhe do ta kuptoni problemin tuaj në një far pikë. Kërkojni ati t'ju falë, jo sepse e meritoni, asë njëherë nuk do t'a meritoni. Kërkojni përëndis t'ju falë, sepse a i premtoj t'ju falë nëse ju i rëfeni ati mëkatet, por fini re fjallën në rëfej. Nëse ju rëfeni mëkatet tuaja, a i besnik dhe i drejt t'ju falë mëkatet dhe t'ju pastroj nga shdo pa utësi. Rëfim nuk do të thot t'i tregosh t'i kujt. Pra rëfimi është hapja e zemrësuaj, dorëzimi zemrësuaj t'e përëndia dhe pëndimi më dëgjoni me kujdesë rëfimi i vërtet pasohet nga pendimi i sinqert. Unë jam i gatshëm që Perëndia të më ndryshojë mua, të më udhëheq në një drejtim tjetër. I kërkoj atij të më falë mëkatet e mia, të më falë jo në bazë të asaj se do të jem më i mirë, apo se jam i denj, por të më falë në bazë të asaj që më dëshi ai shumë sa dërgoi Jezusin, birin e tij të vetëm lindur në botë për të më treguar të vërtetën. Për të sjellë ndryshim në jetën tonë, A i shkoj në kryqë, derdi gjakun e ti në kryqë. Shleu borgjin e mëkatit ton, dhe a i bënd të mundur që të shkoj personalisht të perëndia dhe t'i kërkoj, falasaj që Jezus Krishti ka bërë të më falë mëkatet e mija dhe të më japë mua një fillim të rinë jetë. Pavarësisht se kush jeni, apo se ku jeni, a i do t'ju afalë mëkatet tuaja, a i do t'a ndryshoj jetën tuaj, a i do të japë sigurin e jetës e përjesh si bi i të përëndis, nëse jeni të gachëm, të dorëzoni ati jetën të uaj. Dhe kjo është lutja imi për ju. Shfardo që të nevojitet, shkoni tek përëndia, për aqëko sa ju e keni mundësim. Dhe atë ne të falenderojmë për të vërtetën e fjales të ndë. Zotë përëndi, ne nuk të kërkojmë të nashpëtosh, sepse ne meritojmë do një gjë, por të lutemi për mëshirë. Unë lutim që fryma e shen, do të arënjohës thellë brëndanesh këtë të vërtet, por që edhe të ambajnë si përfaqe, që të mendojmë për të, dhe më pas të azbatojmë në zemra tona, dhe të lutemi me gjithë zemër. Ti do të nëndimosh edhe nëzisës ne, të bëjmë një ndryshim në këtë brez në të cilin jetojmë, për të gjitha këto lutemi në emrin e Jezusit. Amen.